Shifër Spërmendi. Por panumra e me fjalë krye polici i Kosovës tregoj se është në njëvi me pjestarët e njësive elitare për rritjen e shtesave për rrezikshmëri për çka protestuan javën e kaluar. Njëjtë planifikuan të bëjnë edhe të martën, por organizimi u anulua për shkak të premtimit se javën tjetër do t'i pres kryeministri Albin Kurti. Drejtori përgjithshëm i policisë pret bashkëpunim për këtë punë. Ne mendojmë që duhet me qenë më e madhe. Zgjidha mendoj që duhet me gjetë tash, është vështirë me paraqitur zgjidhjet këtu. Mirpo ne do të punojmë që të gjejmë zgjidhje në mënyrë që policët tanë me qenë të kënaqur me pagën e vet, me shëmbullimet që marrin dhe po ashtu Kosovat e ka një polici profesionale të motivuar për ta kryer detyrën e saj. Elitarët e uniformuar janë zotuar të mos zbrapsen nga ato që po i kërkojnë. Veprimi më i ashpër që mund të vijë nga ata po provohet të parandalohet. Ne po punojmë që të mos vijë deri te kjo dorëheqje të njësive tona elitare, sepse ne skemi policë, do skemi policë elitar, as policë të Kosovës për të huaj. Është një investim i madh që është bën ata dhe ne do punojmë që ata më mbajnë brenda. Në deklarimet e tij, kryeqeveritari Albin Kurti kur foli për rrezikshmërinë të uniformuarve, përmendi pajisjet e blera për ta. Koment për këtë sjap shefi i policëve. Nuk mund të komentoj komentimet fakte, deklarimet politike të kryeministit.